Tek mbledhja radhës e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili vendos të regjistroj sot subjektet e para zgjedhore për këto zgjedhje. Pranoj gjithashtu të autorizoj mbledhjen e firmave për kandidatët të cilët janë pra kandidatët të pavarur. Lidhem në redaksi me kolegen Kresiana Omeri. Kresiana? Po, Aida, regjistrohen 10 partitë para në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pati një mbledhje ditën e sotme, ku mes partive të regjistruara janë Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet e Shpëtim Idrizit, Bindja Demokratike e Astrid Patozit, Lëvizja për Ndryshim e Josefina Topallit, Ora e Shqipërisë Zef Shtjefnit, Alianca Demokratike Shqiptare Eduard Abazit dhe Ballit Kombëtar Adriatik Alimadhi ishin ndër këto partitë e para që u regjistruan ditën e sotme në Komisionin. Muslimurrizit, Lëvizja Demokratike Tike Shqiptare, po gjithashtu edhe Partia e Muslimurrizit, bëhet fjalë gjithashtu Balli Kombëtar, Partia e Reformave Demokratike e Krenar Ryçit dhe Partia e Emigracionit Shqiptar e Kostaq Papës. Ishin këto partitë para që u regjistruan ditën e sotme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por nuk ishte vendimi i fundit që u mor, pasi ndër të tjera KSZ vendosi të autorizojë mbledhjen e firmave për dy deputetë të pavarur. Bëhet fjalë për Pal Shkëmbin në Shkodër dhe Plarent Aleksin në Berat. Gjithashtu, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në fakt ka vendosur edhe një afat që është data 14 shkurt për partitë e tjera për të regjistruar, pasi duhet specifikuar që partitë më të mëdha, Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe LSI, ende nuk janë regjistruar. Kujtojmë që dy partitë mëdha opozitare kanë mbledhur edhe firma për shkak se kanë ndjekur mandatet dhe për këtë arsye do duhet që t'i nështroheshin edhe një herë kësaj procedure, ndonëse dy deputet, Korablita dhe Gjetan Gjetani, u regjistruan përkatësisht për Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, por ky vet kandidi, vet ofrim nga dy deputetet opozitës parlamentare, nuk u pranua nga PD dhe LSI me argumentin se nuk e njohin Parlamentin e Shqipërisë dhe sidomos deputetet e rinj që morën mandatet pas vendimit që mori opozita e bashkuar për t'i djegur ato. Po, Aida. Ndërkohë, çfarë konsiderohet surprizë, të paktën derit më tani sa është, pra, sa janë regjistruar 10 subjektet, ose çfarë pritesh dhe nuk kanë ecur pra parashikimet, apo gjithçka është në vit të drejtë normalisht, sikur ishin deklaruar subjektet? Po, Aida, bie në sy që mes partive të regjistruara është edhe Partia opozitare, që është dhe pjesë opozitës së bashkuar, Partia e Shpërtim Idrizit, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Kujtojmë që afati që partitë të çojnë listën e përbashkët si një koalicion është 24 shkurt për koalicionin, ndërsa 14 shkurt është për partitë. Në fakt, jemi në pritje edhe të vendimit që do të marrin partitë e tjera opozitare, pasi mbetet akoma për të diskutuar mënyra se si opozita e bashkuar do të shkojë në zgjedhjet e 25 prillit, duke marrë në konsiderat dhe ndryshimet që janë bërë në kodin zgjedhor. Dhe për këtë arsye, në fakt, evidentohet edhe si fakt edhe pikërisht regjistrimi i kësaj partie të Shpëtim Idrizit dhe mbetet për të parë dhe si do të veprojnë partitë e tjera opozitare, duke qenë se afati është deri në 24 shkurt. Që do thotë, Kresiana, nëse pra Partia Drejtësi Integrim për Unitet e Zotit Idrizi është regjistruar, çfarë do të thotë kjo si sinjal kundrejt aleatit? Mund të interpretohet në fakt edhe si një mesazh ndaj partive më të mëdha opozitare që gjithsesi ka vendosur të regjistrohet në zgjedhje dhe pritet të kandidojë e vetme si parti, por gjithsesi është ende herët për të thënë duke marrë në konsiderat afatet, pikërisht edhe për regjistrimin e partive në datën 14 shkurt kur do të përfundojë dhe procesi dhe më pas në 24 shkurt për çështjen e koalicioneve. Ajda. E kuptoj, pra si procedurë që do të regjistrohen pra dhe nuk ndryshon asgjë pastaj për afatin nëse do të jenë pjesë e koalicionit. Si procedurë do të bëhet regjistrimi i partive, dim që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë mbledhur më shumë se 5000 firma nga sa duheshin nga baza dhe më pas datës 14 shkurt fokusi do të jetë tek koalicionet për mënyrën se si opozita e bashkuar do të hyjë në zgjedhje, do të regjistrohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duke i referuar edhe faktit që janë bërë ndryshime në kodin zgjedhor për heqjen e koalicioneve
vend më sakt për ndryshimin e formulës për të pasur një listë të përbashkët. Ndërkohë sot ka qenë komisioni për Dikmartin, pavarësisht se sigurisht vetëm antarët janë njohur pra me materialet, por çfarë prodhohet si po ecën? Para se të kemi fakt dhe materialin. Po, Aida u zhvillua dhe mbledhja e radhës për komisionin e Dick Martit, nga ku u komunikua nga kryetari i këtij komisioni se janë vënë në dispozicion disa raporte, dy raporte nga Shish, një raport nga Ministria e Jashtme dhe një raport nga Prokuroria, që në fakt këtyre institucioneve u është kërkuar informacion mbi bashkëpunimin që kanë pasur institucionet shqiptare me pikërisht në gjithë procesin që përfshin luftën e Kosovës, por edhe hetimet që janë bërë më pas. Është bërë një kërkesë nga deputeti Enver Rushi në këtë mbledhje për të pasur në një seancë tjetër dëgjimore pikërisht edhe ata gjeneral shqiptar që kanë qenë të përfshirë në luftën e Kosovës, një pjesë prej tyre kanë qenë edhe në Hag. Kjo do tjetë në seancat e radhës, pasi ditën e sot me seanca zgjati shumë pak minuta me argumentin se do duhet më shumë kohë për të shqyrtuar të gjitha raportet që kanë ardhur nga institucionet që kanë dërguar informacion për raportin e Dick Martit që pretendon për krime lufte nga UÇK. Unë falenderoj Krisena, ndërkohë